Ndjerru! Ndjerru! A kum rec? Respekt. Po shjeti më vëlla, kështë që e O, ka zemra llafë në shtëpi. Dhe pjatë po vetë indiani gjallë. Po normal të Shqip janë artista. Ti më Washington, ti më po Gjerman, ti më po Pakistan, çdo sen, se na jetë lindur talenta. Shqiptarë që ato. Indiani gjallë. Qa ke pru e nderuar? O, ti ku pru Po libra, po libra, libra, ma le libra. Marvesh, përshëndetje, respekt për ju, që ju më dhe ju. Në shqipja! Do i kitë lira. E lira. O, për shka janë do? E, do të ka. O, hyrë dhe kështë. Për marak. Ju, ma ke bo surprizë, bu, bu, bu. Që ke shtu? O, ke me pi ujë kur të shtuash në shtëpi. La, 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 hisa. Ja, si e ke vje. U, janë gjithë në përshka. O, Ti beri, u kene po qëta? vje pak, vje. Në në më dhe vi pak. Që pak, që? I dion s'ke. Të insan antike, vlo. Janë të video të mi bo pak ma ndryshe, që s'keni bo kur, të më këllauti, surprizat nuk mungojnë kur. Gjdo sen, vetëm për klientat, për shikues të mirë, ma të mirë. Gjithë herë të të qenë video, risi, edhe ato. Hajkuar telefone, kretë gratis i keni pa po e. Ku është bë një libër ma ke pru të milionin? Ku ma? Ke lënë libre. Se për libër? Libër. Na le pak e vazhdu, po, por se libër se e sa. Dhia Indiania! Qyre libër më. Ka thonë ma i ri, ma në veruni, qyre indiani gjallë, pas ka po si herë indianit. I ri ku me disvosh, altë Po ku e ljo kolin e derun. Ka thonë që e kam një pelë, më ka pjellë, më ka shtu, më ka bu damoza, më ka dho fjallën. La pashticë këta. La pashtic ka thonë ku më ta puj qëfë të mirë, e këtë lara lora, indianëve. E shamë këtë të mua dhe mua. O, pa tjetër. që. E, respekt për indianin, vëllatorin shqiptar, artisti i gjallë. Dhe shkëllëk, shkëllëk, të pjesë dhe vëtë që të shkëllëk. Motorin e po bo shkëllëk, edhe sapotën, pa sapotën nuk muj. Respekt. Na le bo pse për bo.